Vijon protesta në zonën e Laprakës, ku banorët janë në kundërshtim me projektin e Bashkisë së Tiranës për ndërtimin e unazës së madhe. Aty ndodhet dhe kolegja jonë Ertila Dosti, që do të na jap detaje drejt për së drejti. Ertila, të përshëndes. Të përshëndes Anila, në fakt sot është dita e 4 e protestës të banorëve të Laprakës, të cilët janë kundër projektit të unazës së madhe të kryeqytetit, pasi ai prek rreth 700 shtëpi në këtë zonë. Banorët kanë thënë në protestat e mëparshme se ata nuk kanë informacion të plot nga institucionet lidhur me këtë projekt. Pra, se sa shtëpi do të preken në total dhe si do të veprohet me ato banesa që preken nga ky projekt. Në këto momente, ne shohim aty edhe me ndihmën e operatorit që janë vendosur edhe disa prej kontenierëve të mbeturinave, të cilët banorët i kanë përdorur për të bllokuar një pjesë të rrugës. Shohim mëtej që në radhë për të kaluar dhe që kanë mbetur në trafik, tani më janë edhe automjetet. Ndërkohë, nga ana tjetër është bllokuar edhe një aks rrugor, është pikërisht ky këtu ku janë mbledhur banorët, dhe sot është në fakt dita e dytë që banorët bllokojnë rrugën si reagim për indiferencën e institucioneve që nuk ju është përgjigjur kërkesave të tyre. Pra, a ka pasur një reagim nga institucionet? Më shumë informacion lidhur me këtë projekt, pra sa shtëpi do të preken dhe jo, deri në këto momente nuk ka pasur reagime nga institucionet, kanë të paktën 4 herë që banorët dalin në protest dhe institucionet nuk kanë reaguar. Pra nuk ju kanë dhënë një informacion se çfarë do të bëhet me banesat e tyre, si do të veprohet mandej në momentin që ky projekt do të konkretizohet përgjatë zonës së Laprakës, ku edhe ne ndodhemi aktualisht. Unë do të përpiqem që të marr edhe disa prej banorëve në këtë zonë për të njohur me shqetësimet e tyre. Diçka e keqe. Unë parashikoj që këtu do të ndodhi diçka shumë e keqe. Çfarë në kuptoni me diçka shumë e keqe? Protestë të dhunshme për arsye të veprimeve të dhunshme. Veprimet janë të dhunshme, si pasojë do të jetë edhe reagimet. Veprimet të dhunshme nga ana e kujt? Sepse ju jeni lajmëruar në mënyrë individuale, në mënyrë informale për prishjen e banesave tuaja. Veprimet gabuar nga ARSH-ja, nga procesi i legalizimeve, se që në 2006 jemi në proces. Në këtë moment është duke kaluar edhe një autoambulancë, të cilën në fakt banorët normalisht e kanë lejuar të qarkullojë për shkak të emergjencës. I kthehemi zotëri, kjo është dita e 4 e protestës tuaj. Ju keni marrë ndonjë informacion nga institucionet? Jo, fare. Ne me këtë rast, nëpërmjet televizorit tuaj, i bëjmë thirrje deputetit zonës dhe ministrit drejtësisë Ulsi Manja, që ka ardhur tu për vota, për çdo problem ka ardhur dhe kur ka ardhur ka zgjidhur problemet. Se kemi pas problemin e fushës sportit. Tani kërkojmë që deputeti dhe antarë tjerë qeverisë të vinë tu. Mirë është pasdheri e Rëndelia. Në shtëpinë tuaj kanë ardhur ekspert, kanë kryer matje, çfarë ju kanë thënë ju? S'ka, aty janë të matë me sa pallat jemi. Ja, është e matë me çdo gjë. Tek unë, por qëllimi i këtyne kanë ardhur shtëpi në shtëpi këto. Të pranë kanë ardhur. Edhe na kanë thonë kështu në mënyrë informale, kjo shemet, kjo nuk shemet, i përcaktojnë këto. A janë, në qëse, ato duket se janë kompetentë, se janë inxhinjera, se për ndryshe s'po vinë tu. Do të vazhdoni me reagimin ndërkohë me protestat në këtë mënyrë? Ti duhet të jeni të sinqertë, që kjo nuk është protest fasad. Është protest për hallet tona. Ne si kundërvimi askujt. Kush na kundërvihet ne kundra përgjigjemi. Kjo duhet të. S'ka gjë. Do ju marr sërish në intervistë. Zonja në fakt është një prej atyre që kanë dalë në protest që ditën e parë dhe ne kemi intervistuar her pas here, por duke qenë se banorët janë të njëjtët, pra ata që kanë shqetësime do më duhet ju intervistoj dhe ditën e sotme. Është protesta e 4 sot. Juve keni marrë përgjigje dhe si shpresoni në vijim, do të ketë ndonjë reagim? Reagim nga qeveria deri sot. Ndonë është protesta jone 4 dhe ne nuk po kërkojmë asgjë të jashtëligjshme, ne thjesht po kërkojmë një drejtë imediate kur çdo qytetar ka hallin e tij, shteti i tij duhet ta informojë, duhet t'i përgjigjet, duhet vi kryetari i bashkisë apo një punonjës i bashkisë të ulet këmbkryq me banorët e lagjes dhe të ketë projektin
ta dim kujt i prishet shtëpia, kujt nuk i prishet shtëpia, njerëzit duhet informohen se çfarë shpërblimi do ketë për ata që dalin mes katër rrugëve. Një pjesë e madhe janë të pa legalizuar dhe ata dihet që kanë hall akoma më të madh se të paktën ata që i kanë të legalizuara diçka do marrin, por me tregun imobiliar që është sot, me shtëpiat që kemi ne nuk marrim asnjë dhomë, jo nga 3-4 siç i kemi. Ju keni bërë një kërkesë zyrtare për informacion në institucionet përkatëse, qoftë në bashki dhe në institucionet e tjera? Është dërguar një kërkesë zyrtare, por me sa di unë edhe ata punonësit e bashkisë bashkë me kryetarin e bashkisë kanë informacion nga mediat, siç e marrin gjithë populli, marrin dhe ata një informacion, por me thënë drejtën kjo ka rënë vesh një shurdhër. Ju mendoni se qeveria me të ardhmë pushtet nuk shikon, nuk dëgjon, nuk të pret dhe nuk të përcjell. Kanë ardhur në pushtet me votat tona dhe tani duhet na përgjigjet, duhet na japin një rrugëzgjidhje për problemin që ne kemi sot. Sepse ne kemi sot, dikush tjetër mund ta ketë nesër. Ne kemi një hall imediat. protesta do të vazhdojnë ndërkohë, reagimi juaj do të vazhdojë? Deri në zgjidhjen e problemit, deri në informacionin, ne nuk jemi për pengimin e zhvillimit qytetar, ne jemi për zhvillim, për urbanizim, por ama shteti duhet shpërndësoj 700 familje cilve ju prishën shtëpitë e dalin në rrugë të madhe. Sepse ne kemi parë edhe te stacioni i trenit, kemi parë dhe nasir se si hidheshin lavatrishtet e frigorifert nga katet e treta e të katëve shtëpive tyre. Dhe kjo ne na indinjon aq më tepër vesh i shurtit të qeverisë. Në disa prej banorëve të kësaj zone kanë shkuar përfaqësues të institucioneve, kanë kryer matit, madje ju kanë dhënë edhe një njoftim dhe nuk kanë dhënë asnjë informacion. Asnjë informacion. Banesa juaj kanë ardhur? Kanë ardhur, çfarë kanë thënë konkretisht? Dhe kanë thënë ne nuk jemi të autorizuar të japim informacion. Nuk kemi asnjë informacion se kur se si. Ne duhet ta dim kur fillojnë punimet, ne duhet ta dim kur duhet i lirojmë shtëpiat, ne duhet ta dim se ku shkojmë, se ne jemi mes katër rrugëve. Kemi punuar një jetë dhe kemi ndërtuar një shtëpi. Në moment që ne dalim në rrugë të madhe duhet ta dim ku kemi strehën, sepse nuk jetojmë dot cepeve trotuareve. Ka plot shqiptar që jetojnë me vite të tëra trotuareve. Po ne nuk kemi jetuar ndonjëherë dhe nuk e dim se si jetohet. Ndërkohë është e legalizuar banesa juaj? Po. Ju besoj ju jep një lloj qetësie, por besoj se kërkoni më tepër vlerësim me çmimin e tregut. Ky do jetë kushti juaj? Vlerësim me çmimin e tregut, ne kërkojmë vlerësim me çmimin e tregut, por ne nuk jemi njerëz vetjak që mendojmë vetëm për vete. Ne mendojmë edhe për të tjerët dhe jemi mbështetje, kemi qenë gjithmonë mbështetje për të tjerët e do jemi gjithmonë. Pra ju ngrini zërin edhe për ata banorë që nuk i kanë të legalizuar dhe jo për fajin e tyre. Ka banorë që kanë kredi në bankë dhe duan vite ta shlyen, ndërkohë që banesa ju prishet dhe ata kanë kredin pa shlyer. Ju falenderoj. Asgjë, faleminderit juve, shumë faleminderit juve. Zotri, dita e dytë sot që ju bllokoni rrugën, shpresoni për një reagim të institucioneve në vijim? Asnjë këto që po bëjmë ne me sa shohim ne po bin vesh shurdhur nga ana e qeverisë ose e bashkisë. Prandaj ne do vazhdojmë protestat kështu me bllokimin e rrugës edhe nëse vazhdojmë kështu do t'i bëjmë kërkesë edhe kryeministrit me disa firmat e banorëve. Ka nisur procesi marrjes së firmave? Jo, do nisë nesër ose pas nesër, do nisim. Ne do i dërgoni një kërkesë zyrtare për takim? Për takim kryeministrit të Shqipërisë. Nëse e pranon takim, mendoj që do pranojë takim se kryeministri jonë është edhe do na zgjidhë problemet. Nëse kërkesa shkon në vesh shurdhur, atëherë protestat do të vazhdojnë se nuk e dim se çfarë mund të bëjmë. Nuk e di, do me thonë, blokohet rruga edhe ditën edhe natën, e s'do lajmë fare, atë do vinë, do bëjmë punën tonë. Si e shpjegoni faktin që deri në këto momente nuk keni marrë një informacion zyrtar, sepse gjithë informacionin që u keni mundur të merrni, qoftë harta e projektit, qoftë numri i shtëpive që mund të prishen, e keni marrë në mënyrë informale, por ajo nga institucionet. Si e shpjegoni këtë fakt? Pse po fshihet informacioni? Pse nuk del dikush që të japë një informacion të zgjeruar për ju? Atë e din qeveria, nuk mund të jap përgjigje unë për këtë. Atë e din qeveria, unë përgjigje mund ta jap, mund të them këtë. Përse bëhen 90 metra rrugë, se mas një vend me fillu gjithë onaza që është bëhen deri sot, 90 metra rrugë onazë nuk është. Kurse këtu të fillu aty, të Shqiponja, e deri kanë janë 90 metra rrugë që prishin shtëpiat. Përse? Me sa mendojmë ne banorët e zonës këtu, kjo na duket bën me rastin e onazës, me prish shtëpiat dhe ato zotërit me bën pallate se vetëm kjo vjedhje kanë ngel për ato se s'ka vjedhje tjera. Prish shtëpiat tona, ban pallatin, kush doja ty janë pallatat, kush nuk do të dalëm rrugë mirë pashë. Do të thonë me lekaj, se nuk e bën pa lekaj. Ju vetë kjo mund të jetë asnjë gjë tjetër, nuk ka gjë tjetër për ata, prandaj nuk na informojnë ne, se nëse vjen me prish shtëpinë do të vijmë me një projekt, edhe me na njoftu zotëri shtëpia do të prishet
Edhe do të niqen këto procedura, këto rrugë. Do të niqen këto rrugë, 1, 2, 3, 4, sipas ligjit. Mirë, po nuk na ka dhënë kush informacion fare sen. Do me thënë ato do me prish me shkaku rruga me pavallatet. Ndërkohë, në shtëpinë tuaj kanë ardhur ekspertët për të kryer matjen? Jo, nuk ka. Kanë shkuar vetëm tek ato banesa që janë të legalizuar, që kanë certifikat pronësie? Edhe të ato të disa, jo të gjithë, sepse me sa po shohim ne janë duke ardhur të mot edhe pak pulsin ato kështu. Dvim ta shohim çfarë do bëjnë. Ato tashin ne nuk do t'i rrahim shtëpia tona kur vinë me mot shtëpia tona, por këtu në rrugë edhe mund t'i rrahim ato nëse vinë, si nëse nuk vinë me një letër me një dokument. Edhe mund të hajnë dajak këtu pastaj, se kanë ngel dajaku pastaj, se ti më zer nga shtëpia mu, do të hash dajak edhe ti edhe unë, cili jetë më i fortë aty pastaj, nuk e dim se mund bëhet. Cila është thirrja që drejtoni ju për institucionet sot? Ato të marrin vesh dhe të na sjellin një informacion të saktë. Të vazhdojnë projektin, sepse projekti është devijuar, e kemi thënë edhe disa herë që projekti është devijuar, dhe pse është devijuar projekti, të na tregojnë përse arsyeën e devijimit të projektit, pse është deviju projekti, dhe të vinë të na tregojnë se çfarë do të na japin ne, si do të prish shtëpiat vëlla. Pra të na japin një arsye. Ky është një projekt i cili deri në këtë moment pra kemi arritur ta shqyrtojmë, kemi arritur ta shohim. Është një projekt i cili është siguruar underground, mund të themi, pasi nuk ka asgjë publike, qoftë në ARSH, por qoftë edhe në instanca tjera. Kjo lagje këtu ka qenë bllokuar për marrjen e legalizimit nga pjesa e Hekurudhës. Është Hekurudha këtu dhe drejtoria e Hekurudhave kishte bllokuar të gjithë legalizimin 40 metra në të djathtë, 40 metra në të majtë, duke mos bërë asnjë gjë transparente. Por para 2 javësh na del një projekt i cili me sa duket shëmb 700 shtëpi. Projektin e kemi siguruar në mënyrë informale, në dorë, po i themi. Kemi siguruar edhe listën e personave të cilët u shëmbët banesa, janë vetëm në njësinë administrative 11, janë 269 banesa. Çka mund të shkojnë në njësinë 4, deri në fund të bulevardit, janë 700 banesa të cilat prisen. Kush ban përgjegjësi për këto banesa? Është bërë aplikimi për leje legalizimit të çdo banese në vitin 2002, 2003, 2004, 2005. Ka patur një heshtje. A është e qëllimshme kjo heshtja? Këtë nuk mund ta them. Por, po të risjellim edhe një herë tjetër në vëmendje, po ripërsëris. Deklaratën, audiopërgjimin e bërë, ku doli edhe kreu i kadastrit Artan Lame që tha, do t'i mbajmë peng çdo banor, do të mbajmë peng çdo qytetar që nesër të mos e shesin votën ose mos e çojnë votën të kundërshtari. Kjo me sa duket është një skemë e cila po zbatohet në mënyrë përpikt nga kjo qeveri, nga bashkia, nga kadastra, nga qeveria, nga Ministria e Infrastrukturës. Dhe sigurisht ne nuk jemi kundër projekteve. Projektet madhore të bëhen, është një arterie kryesore rrugore që e liron lëvizjen e automjeteve në kryeqytet. Por ne jemi që çdo banesë me ose pa legalizim të marrë dëmshpërblimin e plot. Pasi është një projekt i cili është ndërruar 3 herë. Është hera 3 që kam një projekt unë personalisht në dorë. Ndërrimi i projekteve sigurisht ka qenë projekti i parë i Adil Çaçanit, i cili është miratuar në 88-ën. Dhe çdo person i cili ka marrë banesë, çdo person i cili ka blet tokë dhe ka tentu të ndërtojë të ardhmen, pasi ardhmja nuk është tashmë se do prisën 700 banesa. Është bazuar në atë projekt. Dhe ky projekt aktualisht nuk po zbatohet. Është ndërruar në vitin 2012 me vul nga kryetari i bashkisë të asaj kohe, i cili sot do të ishte na jepte shpjegime pse ndrove projektin. Nuk po e bëjnë. Kush ka qenë kryetari i bashkisë të asaj kohe? E dim gjithë. Dhe tashmë është projekti tjetër i cili ka ardhur në dorë para 2-3 javësh dhe kanë shkuar punojësit e ARSH-s me xhandarm nga mbrapa, me tuf policësh dhe kanë shkuar shtëpi duke i dhënë lajmin e mirë. Vlla, banesa jote prishet. A mund t'i thuash ndonjë personi banesa jote prishet, do t'jap 2 muaj ose 2 vjet qira në një banesë sociale? As pak jo. Mund t'jenë në një ndërtesë, mund t'jenë 3, 4 kunora të cilat kanë nevojë për zhvillim. A është ky zhvillimi i kryeqytetit? Jo, nuk është ky zhvillimi i kryeqytetit. A ka nevojë për mbështetje? Jo vetëm pjesëtarët e lagjes time të rrugës Vangjel Nodi, por të gjithë Tiranës do të jenë këtu që të vinë, të japin kontributin e tyre, të shohin se si nuk duhet abuzohet qoftë me drejtat e njerëzit, por qoftë edhe me drejtat qytetare. Pasi sot për sot është deklaruar lart e poshtë që qytetari është i pari. Vetëm qytetari nuk është i pari. Qytetari në këto momente është i fundit. Pasi shifen bandat, shifen miqt, shifen dashamirësit, kur vjen puna ke qytetari,
falni për shprehin, një shkelmbydhve dhe nxjerrin rrugë. Si do të veproni në vijim? Sepse deri më tani nuk keni marrë informacion nga... Sigurisht, ne, përsa i përket vijimshmërisë së protestës tonë, ne do shkojmë në çdo institucion publik dhe shtetëror që ta paraqesim problematikën tonë. Duke filluar nga bashkia, pavarësisht se në bashki nuk kam shumë shpresa, pasi edhe pjesa e personave të cilët po cjell edhe termetin. Edhe termetin, edhe fondin e termetit e kanë marrë patronazhistët. Dhe këtë gjë do jetë hapi fundit. Sigurisht, do tentojmë takim me kryebashkiakun Veliaj, do tentojmë takim me kryeministrin Rama, me presidentin po si po, me avokatin e popullit po si po, do tentojmë të gjitha mënyrat ligjore që t'i përcjellim problematikën tonë, pasi është investimi i 700 banesave. Po t'jemi të kujdesshëm se janë 700 banesa, jo 700 familje. Janë 3500 persona ose 4000 persona të cilët nesër janë në qell të hapur. Ne do kërkojmë mbështetjen e çdo personi, çdo qytetari i Tiranës që t'i bashkohet, jo vetëm kauzës së Astirit. Duke pas parasysh stresin. Absolutisht. Aq më tepër tash që na dolën dhe na thanë që do shtrënitonin edhe çmimet dhe kështu që do jetë. Faleminderit. Faleminderit ju. Po, kalojmë tek... Pra, Anila, këto ishin kërkesat e banorëve këtu në zonën e Laprakës, ashtu sikur se e thanë edhe protestuesit, janë rreth 700 banesa që preken në këtë zonë nga vazhdimësia e projektit të unazës së madhe të kryeqytetit. Ajo që kërkojnë më së shumti banorët është një informacion zyrtar lidhur me këtë projekt, pasi gjitha informacionet që kanë siguruar tani kanë marrë në rrugë informale dhe kjo i shqetëson ata më së tepërmi, pra të dinë kur do të largohen nga banesat e tyre nëse ajo preket nga projekti unazës së madhe të kryeqytetit. E thanë edhe vetë ata që reagimi do të vazhdojë në vijim, madje do ju drejtohen me shkresë zyrtare dhe institucioneve për të pasur një takim me drejtuesit e tyre, nisur nga kryeministri, presidenti, avokati i popullit dhe të gjitha institucionet e tyre në mënyrë që të ngrenë gjitha shqetësimet që ata kanë ngritur për gjatë këtyre 4 ditëve që kanë protestuar në këtë zonë. Njërti të falenderoj për këtë pasqyrim të kësaj situate dhe kësaj problematike në zonën e Laprakës. Ishte kjo pra protesta që ato po zhvillojnë për të disa të herë dhe paralajmërojnë që do vijojnë edhe më tej nëse nuk marrin një zgjidhje. Këtu përfundon dhe kjo hapësirë informative. Unë ju falenderoj që na ndoqët, bashkë mirupafshim.